Po zhvillohet kompeticioni i 81 i turit të Shqipërisë në ciklizëm, ku ka përfunduar edhe etapa e 5 e këtij turi, e cila pa fitues ciklistin britanik Freddy Grover. Etapa e 5 konsistonte në aksin Vlorë-Lushnje-Levanfier, e gjatë 127 km, të cilën e përfundoi i pari ciklisti britanik, që pas garimit u shpreh se vendin e parë në këtë garje dedikon ekipit të tij, trajnerit, familjes dhe të dashurës, duke theksuar se ka qenë një garë vështirë. Yeah, so I'm Freddy Grover. Ishte një garë shumë e mirë, gjithë skuadra bëri shumë mirë përgjatë gjithë etapës dhe kur i afruan fundit, bëm shumë mirë duke më mbajtur sa më pranë kreut dhe më pas 1.5 km përpara fundit, morëm kreun dhe unë shkëputa në sprintin final. Një garë shumë e bukur dhe e sigur, qyteti duket shumë i bukur. Fitoren ja dedikoj skuadrës time, familjes dhe të dashurës kanë sakrifikuar shumë. Pas britanikut, në vendin e dytë u rendit ciklisti serb dhe në të tretin Maqedonas, teksa kombëtarja serbe vazhdon të udhëheqë garën për ekipin më të mirë. Në këtë tur marrin pjesë 13 ekipe ndërkombëtare, ku nuk mungon as përfaqësuesja e Kosovës me ciklistin Blerdon Nuha, që e cilëson një garë të mirë fushë për të dhe thekson se ka arritur rezultatin e tij më të mirë. Gara e sotme. Gara ishte shumë e mirë, ishte me një shpejtësi shumë të madhe. Diku mesatare ishte 44, ishte kishte kol, po gjati komplet garën kishte shumë kol, po edhe ishte garë shumë e mirë, garë fushë, edhe dola mirë, jam i kënaqur. Këtu në Tur Shqipëris garoj për diku rreth 7 herë. Po, po. Ky rezultati sotëm ishte më i mirë nga gjitha vitet që kam marrë pjesë.